Me të paktën 30% është reduktuar sipërfaqja e tokës së mbjellë dhe e shfrytësueshme nga fermerët. Jo vetëm çmimet e larta, por edhe frika e fermerëve për të marrë një rendiment të duhur I ka detyruar të tkurrin tokat bujqësore që I shfrytëzojnë për mbjellje. Ky sezon e gjen në ara bledera xhamin bashkë me traktorin e tij. Por sipërfaqja e tokës së punueshme po tkurret dita ditës. Bledari thotë se ky vit ishte I mbrapsht për fermerët dhe bujqësinë në tërësi. Viti është zakonshëm. Vesh çdo vit e vesh në rajon, jo. Nuk ka punën e dikushme, të cilën e mban mend vetëm para 7 ose 8 viteve të shkuara. 6-7 vitesh ka pa punë. Tash nuk pshek telefonin tan ditën e lëm. Sot që kom dalën sabah, tre dilim, dhe mi punu, që do të një dishe të mu, një dhe me shkun këtë të lumë tre dhe ka marokit. Heshja dorë e fermerve nga bujqësia, si pas bledarit, lidhet edhe me kostot e larta, por dhe mungesën e garancis për farat e imputet e tjera bujqësore. Në tre dynim si përfaqe të mbjellë me grurë, bledari thot se një fermer hargjon të paktën 225.000 lek të vjetra, vetëm për të mbjellë, një kostot të cilën prodhimi më I mbar nuk e balanson dot. Farnat janë dopta. Çdo gjë ka shku shtret këtë. Kjo, 20.000 lek dilimi I punimit, 15 frezimi, 10.000 mjellja. Plek e mikë nga shtret, e nuk kanë asë lej interesin njës janë të landirë këtë. Çmimet që aplikon për plugimin dhe proceset e tjera të punës, thotë se janë të justifikueshme e në rastet e veçanta pa mbuluar shpenzimet. 20.000 lek një dilim. Kretë, një dilim dy, një disë. Vetë bledari provoj vitin që shkoj të mbilte më shumë se 10 dynim tokë, por duket kam betur ishtë gënyër. U vetë, arën dhe meja, qitë pa qitë ligjin, për kush mbilë për më edhe dilim e si, për së përfitoj vazion. Kush kova me apliku, tha jesë, kam arro afati. Afati janë 15-8, 15-9, ato se që shqipën vetë, si masë dëshirës vetë, nështë ta I ka marrë dikush kjetër ato lekë. E të gjitha këto kanë ndikuar edhe tek bledari për të mos mbjell asnjën nga tokat e tij. Nuk mora kur gjë. Edhe unë si vet agregatet e mia I kam këtë, asnjë dilim tokës do ta mbjellë. Sezonin e kaluar në tre bashki të qarkut të Kuksit, Kukës Hasetropoj, u mbollën të paktën 515 hektar me grurë e një pjesë e fermerëve u përfshin në skemën mbështetëse të qeverisë, sipas së cilës çdo fermer që ka një sipërfaqe toke 1 hektare sipër me grurë përfiton 30.000 lekë të reja për çdo hektar.